Partia Socialdemokratë mbajti një aksion simbolik para ndërtesës së Ministrisë së Punëve të Jashtme, në shenjë proteste ndaj pretendimeve të aferës ambasadorit Martin Berishaj. Aktivistët e PSD-s zëvendësuan flamujt e Kosovës dhe BE-s me kartë monedha. Nol Nushi, sekretar organizativ i PSD-s, përveç që akuzoi ambasadorin Berishaj, ngriti dyshime edhe ndaj krerëve të shtetit. Mos shkarkimi i tij që në krye të herës kur plasi skandali, edhe tash mbrojtja e tij e vazhdueshme neve na bën të kemi bazë të fuqishme të besojmë që këtu shiriti i shkeljeve më rinë deri në krye të shtetit. Edhe shefi grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri kërkoi hetim ndërkombëtar për ambasadorin Berishaj. I bëj thirrje sot si prezidentes, po ashtu kryeministit, që shkarkimi i tij nuk mjafton. Duhet një hetim i thellë penal për këtë çështje. Dhe me, për faktin që ai person ka arrit me i dërhejt mbi 1.407.000 euro në Republikën e Kosovës, në sy të gjitha këtyre institucione që përmenda. Por ministria e punëve të jashtme Donika Gërvalla tha se ashtu sikur se herën e kaluar kur janë ngritur këto spekulime, edhe tani ka kërkuar informacione zyrtare nga shtetet që përmenden në raportimet e medjave slovene në lidhje me këto pretendime. Ambasadori nuk shkarkohet për shkak të spekulimeve mediale. Ambasadori shkarkohet në momentin kur ka arsye faktike pse ambasadori do duhet shkarkohej për shkak se mund të ketë diku shkelje nga ana e tij. Deri në këtë moment unë nuk kam as edhe një informacion të vetëm. Një medium sloven ka raportuar mbi dyshimet se ambasadori Berishaj është i përfshirë në një skandal financiar transaksionesh.